Qytetarë të Tropojës, ju prezentoj një burrë të madh, i vogël për trupi ka bo bo ma i madh i Shqipërisë ky. Kryeministri i Shqipërisë do bëhet të ardhmen. Merre vesh çfarë do thotë. Rama burg, Belinda burg. Edhe një herë. Rama burg, Belinda burg. Bravo, të lumtë goja, t'rujtë Zoti. Mirëmbrëma, vëllezër e motra tropojanë. U boj thirrje që jeni nëpër gjitha klubet e Bajram Currit këtë moment, nuk rrëzohet Edi Rama duke pi raki e duke pi kafe, po çonu o burra, çonu në qoftë se doni me rrëzu këtë klikë barbare, çonu më se nuk rrëzohet vetë ai, duhet prej Tropojën në Konispol, mu çu tërë Shqipnia, ndryshe nuk rrëzohet ai, me bo revolucion demokratik popullor, jo sikur Gramoz Ruçi si ka thonë, Pushteti merret me grykën e pushkës dhe mbahet me pushkë, me grykën e pushkës. Na s'jem, na jem të flaktë për me bo revolucion popullor. Po jo me bo, si ka thonë Gramoz Ruçi, na të bojmë revolucion popullor gjithë Shqipërinë. Do bllokojmë aeroporte, porte, do bllokojmë gjithë Tiranën, edhe ai një ditë do bjerë se nuk është edhe Hitleri ka Rama, nuk ka Hitler, Edi Rama, more, ka kini frikë Edi Ramën, o, tropojanë, o burra, Tropojës. Çonu n'kamë, luftoni për liri e për demokraci 36 vjet, kiti nuk ka liri e demokraci në Shqipëri. Hala s'ka, është gja e madhe themelore liria e demokracia, do të më çu të n'kamë. 98 të Sinoni, Xhafer Selmoni, e nuk e auditën dhe emnat që ka dëshmor për Kosovën. Nuk e kanë pas frikë Sllobodanin, ju jeni ke kini frikë, Edi Ramën, kriminelin shqiptar e ke kini frikë. Unë s'e kam frikë, unë 40 ditë kam dinon demonstratat, protesta. Një marrë prej Lioni, kom lënë punë çdo gjo, për mu mu mue, me rrëzu këtë klikë barbare. Se këta janë bijtë e komunistave, nuk janë socialista, socialistat janë burrat mirë, burrat thjesht, njerëz të mirë. Po ky, ky i me një nëj, i bo një rilindjen, gjoja janë bijtë e komunistave, pasardhësit e komunistave. Komunistat e kanë shkatërru 50 vjet me Enver Hoxhën. Kjo ka bo mo diktaturë se Enver Hoxha. Unë jam familje persekutume. Vij nga një familje ndër më të persekutume të Tropojë. Edhe në atë kohë, në kohën e partisë, unë nuk kom pas këtë censurë si i kini ju sot. Shkojsha në Tiranë, shkojsha gjithku. E nuk kom pas as tri shfroti, po në Tiranë shkojsha. Sot, jo ka kanë frikë me ardhë Tiranë në protest, o zotri, e jo rri, i kam vllezit Kamës, kam miq, i kam kushërin i lagjet Hoxha e Kamës, shkoj në protest, i vetëm vjen gjynah, si gjynah më shkojnë shokët e mi aty, vinë me 4, 5, 10, 15, vinë bashkë. Unë e shkoj si gjynah, rri aty, s'jam gjynah, unë jam më i forti të që ata si janë që aty. S'ma një për kurrë, as për Edi Ramës s'ma një. O i kom thonë, e kom thonë hapnë derën e burgit, po se hala, hala s'më kanë fut burg, kur do, kështu kur shokët e mi të futi burg, s'u tu da kërkuj. Ju jeni ka i tutje Edi Ramës, çonu o burrë, çonu o shqiptar, çonu, në një besh të goni, lamë kisha xhamia, lamë xhamia kisha, e të luftojmë që të fitojë shqiptaria. Hajde në këtu, hajde në të luftojmë për liri, për demokraci. Qa po thonë tash, s'kom qa thonë të të gjo, u bëj thirrje vëllezër e motra, ju du shumë, në shpirt ju du e, kam 30 vjet që jam në emigrim. Jam ardhë, jo për veten time, ma shumë jam ardhë për ju se për veten time, por kom ardhë edhe për veten time, se unë para 6 vjeç, 5 vjeç, arsha në Tiranë, e bësha plazh me familje, shkojsha në Durrës, e nëpër jug, i konvertojsha 1000 euro, marsha 1 milion e 400 mijë, sot i konvertoj 1000 euro, marr 900 mijë, çdo 1000 euro Edi Rama mi vjedh mua, sot i konvertoj mi vjedh 500.000 lekë vjetra, 500.000 vjetra, vjetra nuk e keni rrogën më zotri ju, ai mi vjedh mua, me njerë, ja çoj vllau tem, Shaba Hoxhës, prej atje kur lviz dikush, ja çoj 100 euro, ja kom çue, çdo herë sa ka lviz kush, ja kom çue 100 euro, i marr ke 140.000 lekë, sot ja çoj 100 euro vllau tem, 50.000 lekë, me 90.000, 50.000 lekë ja vjedh Edi Rama, 100 euro ja vjedh 50.000 lekë. O shqiptar, o tropojan, o kosovar, ku jeni në Kosovë, Malzi, Maqedoninë, dëni Edi Rama do më na qi, na do më na shtini në Evropë. Ku do më na çu në Evropë? Çfarë na duhet Evropa? Evropa është kurvë. Kurvë është fal për shprehjen në Evropa është kurvë. 1912 Evropa na ka da kombin shqiptar në dy pjesë, e këtë do më na çu në Evropë. S'kem çka lypim në Evropë, të fitoj populli, të fitoj që protestë që ka filluar në Tiranë në tërë Shqipëri, pastaj do ta shohim për 4 vjet, për 5 vjet, 10 vjet, s'ki nevojë as me shku në Evropë, as në Amerikë, do bëhet Shqipëria si Zvicra, me pas politikana ndërshëm që mendojnë për popullin, mendojnë për fëmijët, mendojnë për plakin, plakin. E kam e kam pas nonën se ka vdek, 80.000 lekë vjetra, 80.000 lekë vjetra si dalin ilaçe. E kom taku pardje në festë atje në Gash t'Gurit, e kom taku një, një bashkëshortore temen, boni beri, zotën përndi, i kom mbajt dy plesht, i kanë vdek tha dy plesht, edhe kom, kom 20.000 lek, u, u kujtoha se kam dhe 20.000 lek të reja, 200.000 lek, 20.000 lek vjetra, tha kom asistencë sociale, o, këta i vraftë zoti, po çka bën njeri me 20.000 lek vjetra, pa. U i marrë 2.000 euro në Francë, rrogën e kom 2.000 euro, edhe Më duken pak, ju i merrni 500.000 lekë rrogë, e u duken shumë, po ça dalë 500.000 lekë, po, po me konë me qira, ça bëni? Ju 500, 300.000 lekë po qiraja, ilaçet, senet tjetrat, unë po ja them një gjo, unë e kom ardhë tu me bo qët protestë, kom bo thirrje të të përvjone, nuk ka larë, sa kom mendu, s'ka rëndësi, unë e ata arri, qëllimin tim e arri edhe me, edhe me djalë vogël, si tha aty, tha pore, Rama në burg, Belinda në burg, bravo qoftë rritë zoti. Ai ka mu bo be, be me dej, dej në Kosovë, Maqedoni, dej në Amerikë ka mu bo me be. E unë e arrita qëllimin, hajde këtu ti. E arrita me qëllimin që të me këtë fmi, thu edhe njerë se që ke thonë, se se më ka detyru jo, thu që atë. Rama burg. Në bravo qoftë, tanë më fut, tanë politikan që kanë vjedhë këtë popull të futën në burg. Unë e kom ardhë me popullin Tiranë, me rrëzu Edi Ramën, Berisha në opozitë, Berisha e Partia Demokratike janë të rrëzum që 13 vjet në opozitë e Berisha ka bë burg, se më intereso mua, se më intereso as PD-ja, as Berisha, më intereso me rrëzu Edi Ramën, bëhen zgjedhje të lira, bëhen një qeveri teknike, bëhen zgjedhje të lira demokratike, edhe të fitojë më i miri. Qofse Edi Rama e merr kur bën zgjedhje të lira demokratike, qofse Edi Rama e merr me me me, me demokraci, me votë lirë, që ti Ju bëhet çdo votë, le ta marrë Rama prap. Inshallah, e në qoftë se merr prap, pastaj unë s'e kom problem. Edhe në qoftë se vjen këtu në Tropojë, gjithë Shqipërinë, i ja no, kamën në fyt e kokë, qoftë se jep një votën prap, me votë lirë, po jo me si ju që ka vjedhë se 13 vjet. Atëherë, se vje keq prej vllavë tem, që të kom shaba unë, që të, qoftë se ky e votën prap Edi Ramës, në zgjedhjet lira demokratike, inshallah Edi Rama, ta no kamën në fyt e kokë. Jup! Ty pas pari Shaba Hoxha, se t'joj, ty t'joj Tropoja mua, njoj më pak, sepse 30 vjet mërgim. E Pashukin. Pashukin jo, se se një Pashukin. Merre vesh, të dy fjalë se, se po bona i bezdishëm vje keq me fol, s'po më rrit pa fol prej zemrës kopën, po ja thom një gjo, shqiptarët e mi, o, o tropojanët e mi. O zotri, unë e rrinë Liot që 15 vjetë. Unë e marrë për kokë që unë e marrë një, një kile naftë e marrë një euro gjysë, ju merrni 2000 sa lek, unë e marrë 1300 sa bje një euro gjysë, 1300 lek, ju merrni 2000 sa lek, një kile naftë. Unë e marrë një kile mish në Francë, në Lyon, e marrë një kile mish lope të mirë, e marrë 8 euro, 9 euro, ju merrni 13, 14, 15, e marrë një kile djathë dhije, E marrë atje me 8 euro maksimumi 10 euro djathë të mirë, ju merrni me 15 euro, 15.000 lek, më shumë se 15 euro, e merrni kile djathit. Një litër vaj, kikiriq që bëni gjellën, e merrni 2500 lek, 2000, 2500 lek, për kokë kalamajve, 1 euro 40 cent e marrë në Francë, në Lyon. Kështu që, me i su ka i mbje në mru çmime budallese, jo një bje një arsye zotri që ju të çojë protestë, të luftoni për drejtat juve, radhë parë për drejtat juve, dy radhë dytë për drejtat e prindve të juj, se janë me pensione minimale, 100 euro mus, 100 euro së dalin me pi kafe në mjes për në Francë, ju, ba, ba ju i merr, nona ju i merr 100 euro, për rrogat tu.